ngroti po punon të ditën? A? Se i ngrot më ne. Ua, sa punon ton ditën? A gruaja nuk i shkon mi thon, "Po ti njëra o lodhe, hajtë se më vonë këmë ta hek lodhe imin." Kur nuk i tha që shtu? Marre, o ku e ke po ti? 11.000 i ka po dhe i thu kështu babës të e I ka po dhe për shka? Se nëna jote i ka thonë që qa po thamë. Edhe një bje po du. Që i shbergu edhe një bje, edhe një bje po du. Se jaja me dashni se kam bo, po pi pleshnis, pi kiametit i kam bo. A më joj, se ti pi qkofi ti ke bo? Una pi lizetit. Ja, në pi lizetit, babem, ka pak të dhe nëne, mashallah, i këbol, edhe ka dy bojshin, a? Mashallah. Po po në vetë ditë e mi. Mu me ati lukë ashtu, ojshe, apo ma ka zënë recitin për dë. X dësh me ma ka. Kur të martu në po bje fjolla. Ka më ndak ma qëri! Shka me bo x dësh me bo? O, po thamë kështu, me ati lukë dë binet. A po dënë ti binet qa? Po, kur të martu në ti kam kështu, a vëdhen. A, vëdhen, shka e me që qa po thamë. Njeri, kur të vartuhet, lip shumë, aba nuk është të vërtit. Që ato që ki qep, për një me, s'po baj ka punë. Vesh ajnelti, din ma mirë. No. Ajnelti në shtë ato qetë, ju një, ju dy, po katër, për jem edhe e bon shljus, e mshel tana. O, kur din të ja e mshel, e zë mshelit. Po, kur ti bon katër, pse edhe ti në dush me ganë në tonë, një më dhe të mija, Ej, une jam fabrik I dje tjetës. Jo, vala malësore, që që po tam? Për fabrik po në gjihës që dashi je. Unë i du të mitë, ajo, ishe, unë i du shumë të mitë. A, vala, qëre që po tam? Ta shper një me dhe na ljopa si jena qilua, bëllë kina 4, bëllë, hajtë, për shemë, 4. Katër, bëllë ki. Bëllë ki katër. Ja, për një me. Unë kam qep, oj që katër fmi, edhe një pahiri. A, për një pahiri është ma jomel. Edhe ma është edhe ma I pështirë. Vis një minutë, prit. Të ne e qyru këna për jadjet në zhive, në mërë ma I muna. Mërë dingivinga. A psa ki shumë dingivinga që aty jam a jap një bi? Po që që këri në të nejto. A, një, ma si është t'ingivingë, unë I ka mraki qësë në jasak edhe qësë kuj kështu. U me dit. Oj, ma të surë me t'ka dzu di shka. He. Këjtë burrat të plesh për më dojnë. Interesant. Sa pa di u asë. Në amë në kjo jojshë. Ha? Në kështë lajf, alo ajo. Aj, okej. Oj, ki gjokë në amë, alo jojshë. Mani pleqë, unë s'po du plakë, unë po du di shka pak majri se ojësha. Unë e ju, ti ki... Ojojshë, ma prishë... Në parë. E që vore për danë? Për shamu kështu si babën tonë. Për ku ma ke po babën? Pse ka që I kënë lezeqëm edhe ta dut më kënë lezeqëm? Ojqe, unë e ti këna me hi konflikte. Konflikte unë e ti këna me hi. Hajnë dertë shumë, e në thiri në apinë edhe më një manë edhe në apia. Hinë të nguzash. O, kokush në dzerë për me ja, mërë e vesh, as në api, as gabi, as kërkush. Kuku, e a këmë bu par dje se lam kërë ka thonë, usë më përmen që atë gabilitë. Uaj, Ino, këmë ndatë ma cure, falemendire t'kejve. Lu, Lubati! Lubati, kush e mërë lojen? E mërë ma cure. Me Ino. A kini bo dorë sa maj qik? Kush? Qa e vla vita, ka bo dorë sa ma pa bo dorë sa me mërë qikëna? E la grën. Zdi jo ne, pa daur se me ka mërë.
Oj, zemra ime te Ne, se mos më hardë gjitë, mirë, asë së një keqë, valla, mirë e ki. Edhe ti kur Valla, ej, unë kam shku 4 kana gjeca e një dorsëm, oj, oj, që tash me gjitë burin ose lopa po dorsëm, ha? Unë ka hi lakmi, me poshë që a jemë, që shë valzëj, ke kështu, o, zët, me fustan bordo, oj, që! Inshallah ta qenë Me zoti. vellut e bordh! Snajp, girl! Qire, Falem dhe, zune, qire përshime ma të kësure sori që shumë. po të tojsha. Valla që ta djemë, adim vesh kështu, ta adim i qa, me shku mi qa drunga, adim i kjo me blendi shka. Tajrit si kje. O jo ishe qëre. Për shembul, zban me po njërin në bukurin. O edhe ta të bukë, O jema ime falem dhe. edhe ta pak që jonë qështu, ta din gjusë në tre, jonë qështu, të kajti kjo i matësore. Tërë, unë e për vete nuk e kësiri njërin asë në bukuri, asë në gjep, se s'po du me full asë për t'kallu me në teme, po edhe buke langë kër jam këto hongër. Në fakt, buke langë kom hongër une, për mi rujt paret, për nejse me dol me x personin, edhe me pos pare për shembull, me pagu autobusin, me shku dhe i dikon me taku, ose se së mpike me pagu kafe hiq, po bje fjolla, mi rujt që të pare për rrugë ose diçka. Për mos më rronë si që s'kam ose diçka. E unë jam qësi personi që kam qef shumë mirë me ban, edhe nuk kam qef mi lip as partneri që e nja, as kërkujna hiq. Kam qef gjepin tem. O, qaj gjoll, nëse e du une edhe s'ko as buk me hangër, une e për shembul isha munu ato të mundshme në temen me bon edhe me pos bashkë. Valla, maj malësore me të kalëzuhajsh a di shka, këtymve dhe qëta që s'kan shka me hongër për shamu, ko një tim, kur të nginë barkin, ta fu të shkelim që s'po të njefë ka ma. E, kjo më ka ndodhë në jetë. Edhe ata mos kofshën heq, bilem. Në falë shprej si arrafë si kërkujna heq. Se si mor hapa të hinim pun, mos më njofti mua. E po, që me bo, zut i Me shef. dëmek i kini mu, ai vesh me marrë hapa të vetë, qërë sa buda dhëtë më konë njëri. Po, Po atas, o, unë e qërë më kum falë. dojë, që ashtë të që shokon. Jo, lo që kemë, qërë se këta ku jënë konë bebat, Ama, nona të qëre... me i ka përkun, i shkoj këtë krytë heni kaptil, heni kaptil, a di shko kaptil? Ama, oj që, po duke me ngu gjithë të modhen, se i modhen nuk po të mësej ke kjetë, se mu më ka thonë mutra, ma mutër, kështu ma ashtu, ne, adin kërkan se këm gune, e këm doshë ashtu Vërtet. me zemrën teme, e këm doshë ashtu, edhe, po, ma futi që me ba.